Xhamia e Et'hem Bey-ut është monument kulturi kategorisë parë. Dhe sot që po flasim, I është bërë një restaurim total, duke filluar që nga themelet, çatia, pjesa e pikturave, minarja e gjitha gjërat më thënë. Mbasi në vitet të përparshme, restaurimet janë bërë në mënyrë jo të rregullt, jo korrekte, sipas këtyre procedurave që ka Instituti I Monumenteve të Kulturës. Xhamia e Hadji Et'hem Bey-ut në fakt është një simbol I qytetit të Tiranës në përgjithësi, por gjithashtu edhe më specifikisht për besimtarët musliman, për komunitetin musliman shqiptar. Ajo është një simbol I ringjalljes së besimit, I rindezjes së besimit në zemrat e besimtarëve, pavarësisht një periudhe shumë të vështirë komunizmi, ku feja patjetër edhe besimtarët muslimanët, klerikët u dhunuan në një mënyrë të pamëshirshme nga sistemi diktatorial. Është një objekt I cili nuk anashkalohet nga asnjë turist, nga të tëra vendet e botës, sidomos gjatë periudhës së verës, vizitorët në xhamin e Et'hem Bey-ut luhasin nga 500 deri në 1500 persona në ditë. Patjetër që edhe gjatë dimrit ajo vizitohet vazhdimisht, është një objekt të cilin nëse nuk e viziton, në fakt nuk kupton as edhe se çfarë do të thotë Shqipëria dhe kultura e saj. Më kujtohet ajo mi fjalë që njerëzit gati me mëzire besuan që u hapën xhamit, sepse ishin duke kaluar atë regjimin e egur komunist, gati nuk e besonin, pra thash. Dhe ajo ditë do gjelet që një ditë e pa harrume.